Qa kemi tash lep? Kur gjo, tash na qa kena, na e kena pjesën e visarit, ku faktikisht visari është zakonisht me rubriken kushje. Edhe kjo është gjëja më e bukur që shkon një qytet edhe takon njerëz të atij qyteti edhe flasin se kush janë edhe çka bëjnë. Kjo që kësaj here është Suareka. Suareka vjen nëpërmjet emisionit Një kafe me Lavin edhe rubrikës kushje. Shtrej, u mundesh me pushu, deri sa shkërë storia. Sa kryhet e storia. Po, hajtë më stani, në të pa më rakë. U kry. Shkoj me visarin dhe rubrikën kushje. Në qytetet të ndryshme edhe kësaj here kemi ardhë në një qytet tjetër, jemi në Suarek, bashkë me Storin Kushje dhe Një kafe me Lavin, që takojmë njerëz të cilët do të na përshëndesin, si kjo këtu, dhe shumë të tjerë të cilët do të na flasin për vete dhe kanë më na tregu kush janë, çka bojnë edhe me çka mirën edhe çka ndodhë në Suarek. Përshëndetje. Përshëndetje. Shkuala. Mirë. Mi se ju zjetë anë Suarek, së fillimisht. Faleminderit. Nishtë ta me ju pytë, jeni pikërisht pe i qytetit Suarekës, apo për e të rejtit. Kohë? Mirë, kështë që vini Suarekës do të? Po. A muna e mratë bjemrat me ditë të storia kush je për një kohë me Lavin? Faleminderit, po jena në punë së mujna. Jeni bërgut, a? Po. Veç e mratë? Zura pjete. Mirë. Anita. Ku punani? Te dërguti. Të me thonë përshkëni punë. Okej, okay, ata këni së dhëtë njështë ndryshëm? Po. Kaleni mirë së varej? Mirë shumë. Peni kafe të delin me shështi? Shumë, po. Okej, okay, super. Keni me vazhdu studimet në Prishtina, jo? Studi. Dhe po. Qa ke me vazhdu? Përmëre psikologi ose sociologi. Psikologi. Te, pëse s'po shka me shumë? Unë e në punë jam. Punë e ara? Da mirë. Kur të kry punën? Okej, okay, për më shëndatë shumë fa ndere. Fajl, që të bukuroshëm për të anolli pak. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e ke emrin? Flutur. Flutra. Është vajza apo e keni? Vajza ime. Vajza jute. Emrin të lutna dhe? Unë e Ibrahim Kukaj. Ibrahim? Ibrahim Kukaj. Je pikrishtë të Suarekës bukuroshë? Po. Ku jetoni saksisht? Saksisht jetojmë në fshatin Gelancë. Është largë prej Suarekës? Jo, nuk ka shumë largësi. A kina jo ndër se fëmijët e vezit kanë ndra ma shumë, përsa ta më interesej me të nëllë ty. Po, unë kam që më bëha kur të rritë nga shkenstare astronomis, po ashtu dhe këngëtare. Shkenstare? Mhm. Qa me zbulu? Qa ki me zbulu? Kam që me zbulu gjëra që nuk janë zbuluar akoma, si për shembull planetët që ala nuk janë zbuluar për disa njerëzve dhe gjëra nga historia e lashtë. A ta merë me që ka shumë sene që nuk janë zbulu? Po. Për shembull shumë planete. Çi sa kisha lënë emrin planetit por kur e kisha zbulu. Për shembull Merkurit, Marsit, Afrodite. Po, një planet tjetër kur e kisha zbulu, a ke menuar çfarë emri më jalon? Hala nuk e kam menuar. Okej, okay, mirë shumë. Këngëtore tha edhe këngëtorëm duket apo? Po. Ju pëlqen me këngëtorëve? Unë pëlqen mas shumë ti më pëlqen Kida, po ashtu dhe Gjencila. Tregoj që ke marrë pjesë në festivalin e Kongës. Ka marrë pjesë edhe në festival. Festivali që bukurosh edhe në për festivale. Për festivali ke marrë pjesë? Për një qershor, festivali fëmijëve, të Randa Fest. Okej. Okay. A në akënë një Kongë të Gjencilës ose të Kidës, një që të pëlqen ty, ose në i këngëtore të jatërës, prishme? Okej, okay, a mujë Dafina Zeqire që e di? Po, në Dafina Zeqire dhe përshëndesëm se më t'isë në ka qitë kohë. Që të ma shpejt t'u i Dafina. Sa herë që pëmbon telefon ne, he di që jetë, di unë ne, vetën të në nale, ku bje puna të te, vi unë ne, he na na na, nuk e dim na qa opak, yeah, oh na na na, nuk e dim na qa opak, yeah. Monën men që qike në vogël për të rritët, ha? Për i kalëzaj, monën men. Kalëm shetë mirë, tëm kukëroshe, kalëm shetë mirë, qa, qa.
I takum disa edhe prej diasporës, cilët janë kthyer në Suarek me çat pushime, sigurisht janë në pushim, ha. A mundi më na tregu kush jeni më pak më saktë? Unë jam Nazmia, jetë vi nga fshati Dul, i komunës Suarekës, jetoj në Vjenë, 14 vite, vi zakonisht Kosovë kthena, në vetë linjën time. Për me vizitu pak se Latina merë ka gjëvolli. Normalisht, unë e di që Vjena është e bukur dhe në përgjësi e Austria. Më të regëm të cilë vend përqen më shumë se Suarek, përvec Suarekës. Kësë? Aja djetë Prishtina. Prishtina, super. Së të mëtë kone, unë dhe që rëpo Prishtina, shumë ka hinë zama. Shumë mirë. Êshtë një shtetë që unë ngrejnë pikreve në Kosovë, unë ngrejnë, si të ngrejnë në qysh. Êshtë, cëla është arsyeja më shumë të qitë ngrejtë me ordë në Kosovë për moment? Gjithmonë nuk unë vetë lindja. Normalisht. Edhe tashë më e feju mja jeme. Je feju? Jam feju. Që sa e një feju urime? Palinjen se një vjetë. Tashë është edhe kjo. Po edhe janë edhe babë gjyshi, familjes të që më ngrejtë me ordë këtu. A po të merë molle për dashnin që ki pak larë ku? Normalisht që kishtë këtohet nësa. Këtë moment dhe veç mundëm me ngu këtë kongën e Davina Zesiret për kërbedhen. Dheve në të veshtë. Mirë, qësua jeni këtu në Suarek, qësua kjo orë përshem? Ku marë që një 5 dit, kam e nëthë një 4 dit, qështë? Herë për mërzit dhe tërë për këzu. Su me këtë pjesë nështë? Dhe qësua kemi ikë në Austrite të bashurte? Tash edhe pak, sot. Tash disa të bëhet dokumentat dhe jenë të procedura. Mirë, unë për falenderoj uve shumë, edhe kalu fshit mirë, të fola diasporës, fola krejtëve, kush vetë për neve. A banë unë me përshëndet, të shumë i përshëndet juve, i një shumë emocioni mirë. Fantere, shumë. Në knati në dhe në me emocionin dhe juve, në ek një mërzien paka shumë, se shkani në për përzërenë, në për... Shtetet tjera. Në orqitë dhe për me në merë molle ka her. Tung tung. Taki me sipër e kam këtu ofër edhe Elizabeta nga Theronda. Elizabeta nga Theronda, ndryshe Suareka. Suareka, po. Elizabeta, a mund është me nga tregu paka shumë për veten? E kemi emisionin Kushije dhe shkojmë në për qytete, njerës nga tregujmë për veten, për ondrat e tyne, për jetën që e bujmë për momentin edhe zëtë shkanë. Qa nga bjanë, mua bjanë? Për ondra, presëm, sa ma mirë mu bo, për ondrat se di, nuk po di shka me po, shdo njeri e ka një ondër. Të da është ondra, Elizabeta? Ondra e me është për mu bo mirë, për me në dhonë vizet në Kosovë, për me për... Me në liberalizu, po, edhe... Dhe një por që kështë shku mas liberalizimit? Dhe një por në Zvicër, ju kam qenë Zvicër dhe kom qenë fapet Zvicër në Alboroj, edhe du Zvicërë. Shumë. Elizabeta, që ka bënë? Me qa mirë dhe Elizabeta? Unë jam moderatore e pikturë këtu në Teran, edhe e kom zonë ven në por, edhe shkoj mirë në pëlqen Teran, da se ndroj me asë një qytetë. S'pëlqen qytetë tjera në Kosovë, po thua? Prizreni normal. Ofër e kene, Prizreni? Po, e du Prizreni shumë dhe gjithmonë kam e disht. Qysh kalon e Suarek? A delni, me qa mirëni, me shëshni, me... a kona aktivitat që e pëlqeni? Po, dal me shoqe, ka njerë, dal me nonën tem, me vlovin, dalëm pim kafe, shetisim. Se thash edhe dimen pak ftoft ka nevoj njeri me dal, a din me pi kafe. Edhe më relax? Po, normal. Mirë Elizabeta, unë për të falenderoj nëse s'ki me shtu diçka për fund, nëjë sen për këtë ata që më në ashoj. Unë e përshëndes një stënishin, se gjithmon e këshyri një stënishin edhe më pëlqen, edhe ju përgëzoj gjithmon që ta pogrome që i bonit mira. Falenderit shumë. Sa pytje? Po, i nga përbut, na i ka përbusi. Ju i ka përbusi? Okej, s'pysh punë. Tëm, tëm. Më
pëlqen spore, kjo frizur që të monu më ka pëlqy. Njerëzit që akum po, kum lakmu me posë edhe në qështu. Faleminderit. A i ki vet? Po. Mirë, man. Trega me emre dhe në bjemre. Arjan Mustafa. Arjan Mustafa. Unë e di, e kena posë një shok, i ka posë të kështut, edhe e ngotë shumë gjithë. A të ngutë edhe ty? Po. Qa të thujnë? Po, komplimente, si zda shqiptar. E pa e thonë një fjallë nuk e lojë. Që pa shtaj fjallë asit për nërvaz mas shumë ty? Po, i qarjet, fyrjet. Pa, ty në garantë nuk prej, kështë jemë shumë në të pjesë. Se dhe mu kur më rritë që më fëtëk në shkollë të mesme, që kisha qef më rritë, më nëjshë më rritë për vete, ma bëjshin shlung. Që minot jem veke, për sa ta desht edhe me talë me kësyr të qa pëtëtojnë apo të ngucin këto. Për ndryshë për mbëlqenjë shumë mirë për të rritë. Kanë të më jenë shkollë? Po. Në shkollë të mesme? Po, në klasë të dhejtë. Edhe të regamon të rajot e cëla është për të ardhme? Futbolist. Futbolist? Po, në futbolist. Cëllë është lojtari i pëlqyme dhe ekipi preferu? Real Madrid edhe Cristiano Ronaldo. Ta më puno me janë ndru venet. Qka bëni në Suarek zagonisht? A rëni, a ekni pi orve? Jo, onë jo. Ti personalisti, tjerë da iken? Tjerë në klostame jo. Po ka? Po ka, shkolla, tjera ka. Krejnë kena i ka pak, bre. Pak jetë. Ska lidhe, për pak, ama mirë i shkonë edhe mës me i këvallaj. Qa ka diqka interesant në qytetin e Suarekës, na i atraktivitet ose na i... A dilni me pi kafe, a qa bënë? Po, mërë e mas mësimit, normal. Okej, mas mësimit në e kafe? Po, pati. Kur të buash lojtari famshëm, më sarë me ma bunin të rejsë. Saraj. E, okej, qaq, thash më sparën. Përshëndet shumë, Arjan, kalush mirë, tëmë, për të mira, qaq. Jena me disa sportista këtu, për janë njësi ma sporën me qëta se këtë qëkë për të më mi. Emrën? Arbjas. Arbjasi, bëksen apo? Po. Shumë mirë. E ti që është pak, hera po në është të pëtën në televizion apo? Hera po. Okej, s'ka lidhe. Edhe unë e këmë emocione bashkë me juve. Ti me të në sport mirësh? Me karate. Kjo më tha me karate dhe Suareka është kryë qyteti i? I sportit. I sportit. Arbjas më së mek, hajde këtu. Ti mirësh me? Boks, boks. Apo me t'i po durët? Dhe me thonë që tu i ki pik boksit, a? Po. Arbjas në t'i shë durët të t'ma? Edhe t'i pik boksit i ki qëto shaja, a? A dhomin durët? Jo. Nuk dhomin. Ty? Jo, jo. Juve karatista? Na me kam pak më shumë. Jo dhe but, a? Po, but jam unë. Mirë shumë. Me qëfar sportit e? Basketball. Basketball? Apo mëni mu merë vash në me vetë kështu se ketë sportista? Po. Nuk pene cigare, ta më në puna, më është në se pas, ne? Jo, më që më në vjetë, jenë në pas. Që në në vjetë? Me ushqime, a e rëni gati ushqime të shtët? A e këni këty në ushqime me broma? Po, normal e kena dietën të në boksa të, që në e trajnirë. Oke, dietën. Unë me ushqime, jo, kam marak shumë ushqime. Të me thonë e kim marak ushqime. E kam pak problem ushqime, këzu. Po, me sportim? Pik doft, me mira, me sport. Mirë është më qëmë. Arbjas, të më duke mas shumë të bëjë vjenë more. Arbjas, të karantë zjenë more më rej. Arbjas, më nërë më gëtitje direkte. Hej, për ju falen të rej shumë, falen dere shumë, kaleni mirë, për në sportist atë mirë, se i vynë i vanit, okej? Ditën mirë. Okej, kalu shumë mirë. Ditën mirë. Falen dere shumë. E ke nxëros lëk të hera por? Jo, nxëros dhe me tjene. Sa nxyra e ke provu të këshiro ma e ke kalu lopet? 4 nxyra. 4 nxyra? Sa e ka nxëros lopet 5-6 herë? Edha e ke... Ja, si ofër ka këni me një dhe tjetërit? I e bashkë e Suarekës? Po, i Suarekës. Dhe me qa mirë është i në shkollë? Shkollë dhe punoj frizerë. Frizerë jetë me thonë? A, la, po të fka me orë me të nxëros këtë dosë të njerë. Am rrinë mirë shtë? Mirë për të rrinë shtë ati. Nice. Ka në përndet ka një diska e bolë, ka një kime bolë. A me bona e sa mjekrës? Pa e pa një që të ush mjekrës, a një diska. Një gjyros? Ma. Si po është një është fërt me mjekrë këtu, atë nuk kesh për e tyne, po krasë me Prishtinë që shikë pilqojnë mjekrë atë jo. Shka. Edhe në vene tjera. Se nuk është tranë të halonë Suarek? Po kodë në Suarek, po si monë shumë, nuk përfërohen, po jo dhe shumë. Që sa vjetë mirë është të dyta? Që e dy vjetë. Që e dy vjetë. A ma kështë ndryshu frizurën mua jo? Po,
Shto që ki veç ta kësha nejsh pak se të... Alo, ma mirë, a? Okej, pa më dirë të shumë. Për shëndat shumë, kalo shmirë. Emre në erë? Qilirëm. Qilirëm, kalo shmirë. Tung, tung, qilirëm. Për shëndetje, hajde kalla plakë si të qështë të qështë jetë. Ku me jetë, o t'jollë, shëgojme. Fatlëm. O fatlëm. Hajde, vlo. Po, hajde ku përshkën, që po i kësi... Që e një fjallë popullore, sipi? Sipi. Që po i kësi pi? Sipi ripi. Sipi ripi, jo, jo, hajde. Dhe ishtë ta me pytë që të venë jene, edhe që ka po bënin suarek, a jene që varekës? Ja, ne, unë jam i Sopijes, po suarek e kam që... Komun suarekës? Po, emrën? Shqipërën. Kam uri i Shqipërën? Afrim. Ilirian. Ilirian. Qa po bënë edhe ku përshkën e bërëmi? Va, loj, që e qëta është në të shku përshpi. Dole, va, po. Këtë me pikofe, po, e për në të kofe. Po, dhe i ku përshpi. Qështu, va, shketë, do me thonë. Qa bënë e zakonisht tjetën e përdëshme në suarit? Po, punujem. Qa bënën? Nxejme që drurë. Nxejme që drurë. Me vlau. Tash ftaft dimri po vjen. Po vallaj, tash po. Mi nxej shqiptar, domethënë me nxejme që drurë. Po, mi nxej shqiptar. Edhe këta shok këtu punojnë ditën e burr. Okej. A po më aftu më shumë se ku ajo? Vallaj, pa. Tash më pak. Tekst. Po ti për nxejme s'po më marr më. Ja, vallaj, karo, karo, tash sa ku vjen. E kanë krymën. Po kanë krymën nxejme më. Mirë. Ë, po nisni për shpe. Po. A keni pas e naj ondër në këtë jetë me shku naj ven, a me bodi qka interesant të po? Tërgën të rej. Naj ondër? Ondër, ondër. Qëtë qëtë ashtë të galdej. Ondër s'ko pas kur, për këtë ven, po vjëgjith me së mbërë të rosë se s'ri kur. Kime shku t'i kanë? Po. Ku kime shku? E kum shti vizën t'ash këtë për një Itali. Itali? Ja, po. Tani mas Italis, me dalë më në... Itali e s'visht i marrë qëto letër t'ana këshyrë mi. Po t'a përvëzhej Zvistrën se zajmë këtë visa t'jeshët. Po, bre? Po, okej, okay, hej, kalëm shet mirë, fa më dire qëmë. Herën tjetër naj kafe, naj sana, naj flia. Po, bre, që dërë, që dërë, që dërë. A po ma që të një kafe? Po, bre? A nërë, po vime pini kafe me kupe, po. Hajde, shimi, kalëm shet mirë. Hajde, shimi.